Kush kush nuk ka qenë në premier, djeni që do ishte pisman i jetës të tyre. E, më flisi pak për... Kush nuk ka qenë premier, të qëndroni pa të kjo, Ledri, a ishte në premier apo jo? Se u përfol shumë që Ledri nuk ishte... Donald thash që nuk duat të flasë për këtë temë, kështu që jam... Ka qenë pytja me shpesh që më shbërë, nuk mendoj që duhet t'jap logari as kujt, as ty këtu, kështu që... Oke, jo, thjesht ishte një pyetje ka një arsye, thjesht... Nuk kam... A çdo gjë oke? Çdo gjë është oke, nuk keni nevojë të shqetësoheni, thjesht nuk dua të flas për këtë temë. Oke, dakor, oke, çfarë emocione keni marrë dhe si ma shpjegoni këtë dyndjen e jashtëzakonshme nga njerëzit për të shkuar për të parë filmin më? Si e shpjegojmë? Të flasim po... Si e shpjegojmë? Si e shpjegojmë? Po pra, si e shpjegojmë? Oke, emocionet personale. Luan dhe lutem një më. Pa tjetër. Ja, po ishtë për jetim i bukur, që ndodhë. Unë njetën tim e këm pas shumë premjera. Po kur nuk më ka ndodhë me marë pjesë në si sale me 3.000 vetë. Edhe ishtë një energji e hatashme, një fantastike që... Aja nuk mund bëtë, aja ndodhë.